Ja, unë ngella në shtëpi, nuk erdha do. Ti thua të ngliren 1 milion pa një koordinim, pa një sindikat. Shiko sa rëndë është lajmi i fundit, Belinda Balluku ka sfiduar, domethënë hapur, ka sfiduar drejtësinë dhe ka bërë rekurs në gjykatën e lartë për çështjen e pezullimit të pasaportës. Pra në vend që ajo sot ishte pas hekurave, shkon edhe me imunitet politik, kërkon që ti lihet e lirë pasaporta, ti që bllokim pasaportës dhe të bëhet në këtë vend sikur s'ka ndodhur asgjë, sikur në këtë vend nuk ka vjedhur korrupsion, ajo e buzëqeshur vesh më vesh, sepse e kanë në xhep Edi Ramën, ndërkohë që gjithë të tjerët vuajnë pasojat e keq qeverisjes dhe keq dhe vjedhjes galopante që ka bërë me fondet publike. Pra, në këtë rast këtu është vesh kunjën, domethënë. Ajo shkon tani atje sepse e ka në xhep atë, pra. Sa të ketë në xhep Edi Ramën, ajo do shkojë të sillet si të dojnë këtë vend. Por ajo që duhet kuptojmë ne është që i themi shqiptarëve si ata që na ndjekin, që janë shumë. Duhet i themi që neve po ndodhemi përballë një uragani të rënd të korrupsionit mbi institucionet e drejtësisë që vjen nga forma nga më të ndryshme, duke i bler, duke kërkuar nëpërmjet shantazhit, blerjes, nëpërmjet presionit hapur dhe nëpërmjet ndërmjetësimit që kërkojnë duke i futur njerëz që shpëtojnë njerëz korruptuar. Unë dua t'i them shqiptarëve që neve në këtë realitet që jetojmë, në këtë qeverisje, duhet kemi vetëm një synim, mbështetjen e institucioneve të drejtësisë për sa kohë ata nuk kapen dhe nuk ndikohen nga politika. Kjo do të jetë misioni çdo kujt prej nesh. Edhe nëse unë kam qenë kritik me SPAK-un për çështje të caktuara, dhe me Artin Dumanin jam. Dhe unë ta them hapur sot për Artin Dumanin. Është ushtari i Belinda Ballukut i betuar i cili e mbrojti atë deri në pikën e fundit. Sepse kam të faktuar sjelljen që ka pasur ndaj saj, për sa kohë çështja duhet hetohej dhe duhet merrej pa ndehur shumë kohë më parë, ky zvarriste qëllimisht. Tani me ardhjen e kreut të ri të SPAK, tregon qartë që amerikanët janë investuar, për sa kohë nuk e përmend emrin e kreut të ri të SPAK dhe zoti Berisha, kjo tregon qartë që amerikanët janë serioz dhe të vendosur që investimet e tyre në Shqipëri mos të ndihen të kërcënuara dhe të shantazhuar nga gjua e rënd politike asnjë pale. Pra, për sa kohë institucionet drejtësisë dhe unë besoj që do ta bëjnë detyrën, nuk ka shpëtim as Edi Rama as Belinda Balluku, do fitojnë 1 muaj kohë, 2 muaj kohë. Ku do shkojnë pas? Nuk shka ku shkon më, sepse do përballet me digën që i qëndron përballë që janë ndërkombëtarët. Dhe ndërkombëtarët dhe Mar-a-Lago, edhe Bordi Paqes, dhe 1 milion euro, dhe Tony Blair nuk janë zgjidhje përfundimtare, janë zgjidhje kalimtare, janë zgjidhje të momentit që intereson për geopolitik Trumpi të ketë rreshtuar pas vetes numrin e shteteve dhe jo kush fshihet pas tij, sepse Trump nuk e di fare që ekziston Shqipëria. Por sepse ne kemi parë Donald Trump ngatronte Groenlandën me një shtet tjetër, pra edhe ai po shkon 80 vjeç. Pra kemi të bëjmë me interes geopolitik që Shqipëria, Edi Rama po e shfryzon për interesin personal, po jo për interesin e Shqipërisë. Kurse kthehemi në realitetin e brendshëm, Departamenti i Shtetit është pothuajse i distancuar plotësisht me Edi Ramën që nga momenti që ka ardhur në pushtet. Nuk ka asnjë marrëdhënie zyrtare me këtë dhe kjo është për t'u thënë shqiptarëve që Edi Rama me institucione zyrtare, të cilët përfaqëson linjën e jashtme amerikane, nuk kanë kontakt. Për sa kohë ata qëndrojnë indiferent dhe ata e dinë se çfarë ka bërë Edi Rama me Belinda Ballukun, ata nuk do t'i ndajnë kësaj çështje deri në fund, sepse këtu kemi parë të distancuar zonjën Van Horn, kemi parë drejtuesin Gonzato të distancuar nga qeveria Edi Rama. Nuk ka marrëdhënie më. Drejtuesit e Bashkimit Evropian janë të distancuar. Pra janë këta njerëz që janë të investuar që duan Belinda Ballukun në burg. Dhe për mua do shkojë me Ballukun do shkojë dhe Rama. Nëse Edi Rama, po ta them unë pra, nëse Edi Rama nuk e lëshon Belinda Ballukun, do ikin të dy. Nuk ka lëshoj, ajo thua ti e shantazhon? Ka një gjë, po pra këtu është ngërçi. Edi Rama sot po kërkon, e di çfarë po ndodh në Shqipëri. Edi Rama nuk di si të heq nga këmbët ferrën që quhet Belinda Balluku. E ka lidhur për këmbë ajo pra. E ka lidhur, është bërë ferr dhe nuk di si ta shkpusi atë Belinda Balluku nga këmbët. Dhe çfarë po bën? Po fiton kohë. Belinda Balluku i kërkoi Edi Ramës largimin e drejtorëve, po e largon. Do të kërkojë nesër largimin e ministrave, do t'ia plotësoj. Çfarëdo që do të kërkojë Belinda Balluku Edi Ramës, do t'ia plotësoj për sa kohë ai nuk e shmang dot shantazhin e saj. Poli, me një fjali, dëgjoj, do të një fjali se je se e shijova fjalimin kushtrimin optimist do të thosha të Almerit, sepse unë thash, unë po pres si do dalë beteja finale. Almeri tha është optimist dhe unë jam në fakt, do më thënë që nuk fitoj prap shpresën të aeroplan bajtësit e kemi.
E di pse, dëgjoj, e di çfarë është e vërtetë t'ju a themi me një fjali njerëzve. Kjo klasë politike, dhe këtu dua të bëj asnjë lloj dallimi, mos mërziten as të majt as të djathtë. Kjo klasë e të korruptuarit, të kapurit në korrupsion, ose të hetuarit, ose të dyshuarit, ata që në fundit 35 vjet e kanë lënë të vend të begat të fundit në Europë. Kjo klasë politike korruptuar e di çfarë ka bërë që ta kuptojnë njerëzit. Ka nëpërmjet korrupsionit ose më saktë ka vjedhur xhepat e gjithë taksapaguesve shqiptar dhe me këto para tani, gjithë analizat që bëm neve këtu, edhe që po deshe dhe vazhdo bëhet ti, me këto para të korrupsionit, të vjedhjes së shqiptarëve, të këtyre shqiptarëve që na dëgjojnë ne dhe gjithë shqiptarëve duke na përfshirë ne, sulmojnë drejtësinë, duan të blejnë drejtësinë, duan të blejnë gjykatat, duan të blejnë ndërkombëtarët, tentojnë të blejnë ndërkombëtarët, bëjnë lobim, dhe blejnë media, duan të blejnë gazetar, i blejnë analist e tjera. Pra, me lekun e vjedhur, janë duke fituar kohë që të mos japin llogari për lekun e vjedhur. Dhe paguajnë nga xhepi jonë, më e bukur është, jo vetëm që na kanë vjedhur, po me lekët që na kanë vjedhur e kemë parasysh tani paguajnë dhe lobim, dhe të blejnë gjyqtar, dhe të blejnë media, dhe të blejnë etj. Dhe kjo është ajo që po ndodh. Kaq e thjesht është për atë njeriu e thjesht, që e dëgjon emisionin tënd i nderuar zoti Varaku. Pyetja Poli është e thjesht. Pra është në Shqipëri po qarkullon gjëja që okej, dakor, deri në momentin që SPA kërkoi pezullimin e Ballukut, u pasi një moment kulmor që SPA-ku do i shkonte deri në fund. Nga ana tjetër, kemi këtë situatën e re, ku ndodhet sot paktën nga pikpamja geostrategjike. Çfarë do i shkonte? Çfarë është kjo do i shkonte? Kuptim ka. Do i shkonte logjika që SPA do të shkojë deri në fund. Por tani më ka një... Shiko, ka një ngjarje shumë të rëndësishme që ne nuk mund ta anashkalojmë. Flasë nga pikpamja deri tani diplomatike, nuk po prodhon efekte, unë jam dakord. Nëse SPA do shkoj aty ku thua ti, i bie që SBA-t po flasin nëpërmjet SPA-kut me qeverinë Rama, dhe unë jam dakord. Po ama të mos bëjmë sikur kjo pjesa e... Po dakord, jam shumë dakord, po në që SBA-ja do zgjedh mes nderit. Shko, SBA-t janë institucionale. Në qoftë se SBA-ja do zgjedh mes asaj që t'i ul Rama, ndoshta dhe bashkë me Berishën t'i ul të mbathura, mes këtyre dy fakteve, nderit të saj, reputacionit të saj në Shqipëri, që ju ka bërë sondazh të përmuajshëm shqiptarëve për drejtësinë, për SPA-kun, ju ka vënë gjoksin, ju ka sjell financa, ju ka sjell mjete, i ka ndihmuar, ju bën trajnimin e fundit, FBI-ja këtu brenda. Në qoftë se do zgjedh mes reputacionit, dinjitetit të vet si shtet dhe fatit të Edi Ramës dhe Sali Berishës, jam dakord me analizën tënde. Po tentohet të ndodh kjo. Po në qoftë se ndodh kjo, le të ndodh, s'kemi çfarë i bëjmë. Qose edhe po ta them një herë, qose SBA-ja. O Poli, nuk ndodh Poli. Shikon, ne kemi pasur Grenellin i cili bëri atë spinin e opozitës, i mbajti me shpresë demokratët do të hiqte në ngratën zotit Berisha dhe tham që erdhi Trump, u përmend dosja Berisha si një rast në Shtetet Bashkuara të Amerikës që Soros kishte ndikuar, u përdor për politikë të brendshme atje dhe në finale çfarë ndodhi kur erdhi Trumpi? Asgjë. Kur u fut në marrëdhënie zyrtare institucionale të Shtetit Amerikan nuk ndodhi asgjë. Sa fitoi zoti Berisha me amerikanët, aq mund fitojë Edi Rama Poli. Kjo është e sigurt që nuk e fitoi dot betejën. Tani këta juve jeni duke thënë që këta mund të blejnë SBA-n. Po s'ka shanse burrë, ishte bler Sali Berisha me kohë burrë, nuk ndodh. Se lobimet blerë janë, dëgjoj. Po nuk ndodh, o Poli, lë të paguaj jo 1 miliard euro, po 2 miliard euro, nuk ndodh. Kush një institucionet amerikane e di shumë mirë që nuk ka lobim që ndërhyn në interesat amerikane. Ne po themi që në... Redi, s'kan më shumë lekë se Noriega këta, se që kishte Noriega. S'kan më shumë lekë se që kishte Kaddafi këta.
s'ka në shumë lekë se ç'kishte Saddam Husseini. Po t'ishte kjo puna me shitje blerje me Amerikën. Po këta nuk ikën se ishin korruptuar, këta ikën se u kthyen në problem gjeostrategjik për SBA-n, po gjithsesi. Po pse Rama nuk është problem gjeostrategjik, zotëri? Po përmendën raportet e DEA-s dhe trafikimi i qenieve njerëzore, trafikut kokainës. Ka ardhur DEA këtu me zyrat posaçme vetëm për trafikun që po ndodh në Shqipëri përmjet portit të Durrësit. Ke dëgjuar ti është kapur në një ngarkesë portin e Durrësit? Edhe një lajm të ca mbyll me një lajm se Po. Një përforcim i fortë i zyrës së DEA-s, një dhënie rëndësie të jashtëzakonshme dhe vizita të krerëve të lartë të DEA-s në Shqipëri. Kur do ndodhi kjo, Poli? Po ka ndodhur, Po ndodh përforcimi, ajo çfarë thash po ndodh dhe vizitat janë këto ditë të shefave të mëdhenj. Falenderoj shumë. Kështu Kënaqësi. Kështu që këta të mbledhin lek tani dhe të vetë t'u çojnë atyre te Rogneri, e kupton, dhe ata të bëjnë sikur s'shikojnë gjë. Okej. Ndjes për kohën, të përshëndes. Hajde, miru pash. Arbër mos u mërzit. Po, jam shumë i mërzitur, ti hap me fishek zjarët, vlla. Se do vish në pushtet tani, të erdi pushteti, Poli. Të erdi pushteti, bëll gati. Bëll kostumi gati se do vesh në zyrë të shtetit, sepse ke mbrojt spakun dhe meriton ti është atje. Do funksionon kështu. Po në zyrë të shtetit, do të shpu. Do të kalosh e vota, miku im. Maksimumi Poli do marrin një medalet ambasadë amerikane. Po, dakord. Poli, të falenderoj. Arbër. Tani ka një gjë. U tha në shumë gjëra dhe po i lija kolegët me shumë këshëri, po i digjoja me shumë vëmendje. Është prishur Rama me Amerikanët, Bashkimi Evropian e ka bllokuar integrimin për shkak të Belinda Ballukut. Lloj dëshirash, lloj mishmashesh në ide të pasakta, të paqarta. Diskutimi këtu nuk ka të bëjë fare që ka një ndërhyrje, ka një mbrojtje, ka aty, ka këtu. Problemi është shumë i thjeshtë, është a lejon kushtetuta dhe ligji që ta mbrosh lejon. Ne përpiqemi të kuptojmë nuancat e një përplasje në underground, se unë dakord jam. Ligjërisht e trajtojnë. Nuk po bëjmë koment juristësh e burit. Ne po bëjmë analizë politike. Rama është shumë i qetë, sepse ja lejon ligji të bëjë gjitha këto veprime. Po do t'i bëj deri në fund. E di kush do ishte shkelja? Të mos zbatosh ligjin në shkelje, jo të zbatosh ligjin. Arbër, është të respektosh vullnetin politik të shqiptarëve, të cilët kanë votuar, që ti mbron aty njerit korruptuar, është i tregosh shqiptarëve dhe europianëve. Por lëshoje ti mër zotri, ke një akuzë zyrtare të spak më Arbër, lëshoje mër zotri. Pse nuk e shkarkon ti zotri? Ore pse nuk e shkarkon vullnetin politik? Ore mund të ketë të drejtë të zotit Belinda Ballukut ta fitojë gjykat, le ta fitojë. Por ti si politikan, pse Rama nuk e shkarkon? Ajo është një përgjigje që ne do ta dëgjojmë në ditët në vijim përset. Pra këto janë përset që jep vetëm zoti Rama. Unë po flas në emrin tim. Unë them çfarë do themi ne, se çfarë thotë Rama si unë po flas vetëm në emrin tim dhe po them vetëm një gjë. Fakti që ja lejon ligji mund ta bëj. Edhe kaq mund të jetë. E dyta gjëra që nuk lejon ligji. Është diskutim moral ky që po bëjmë ne. Nuk është diskutim as faktik, sepse ne nuk e dim çfarë do ndodhi në gjykimin themel ndaj zonjës Balluku, nuk e dim çfarë do ndodhi në raportet me SBA-t, pas një viti, pas 2 vjetësh. Ne na intereson që kryeministri i Shqipërisë, personat e korruptuar mos i bëhet mburoj. Ne na intereson që kryeministri i Shqipërisë mos na cënojë marrëdhënieve ndërkombëtare, që kryeministri i Shqipërisë mos të mbajë në radhët e vetë. Faktet më që për këto që thua. Për këto që them unë. Që të cënojë raportet ndërkombëtare. Lexo deklaratën e ministrit gjerman se çfarë tha. Çfarë tha? Lexoje çfarë tha. Krishbaum pra foli fjalë për fjalë. Kërkojmë që të ketë hetim për Belinda Ballukun, mos i dilet në mbrojtje.